Londra vazhdon të kryesoj qytetet evropiane sa i përket tërheqjes së investimeve të huaja në shërbimet financiare. Sondazhi nga Ernst & Young tregoi se Londra ka arritur nivelin më të lartë në një dekadë. Kryeqyteti i Anglisë siguroi 81 projekte në vitin 2023, 76% më shumë se një vit më parë dhe më shumë se dy fishi i Parisit, i cili qëndron në vend të dytë dhe shënoi një rënje prej 11%. Në raport gjithashtu thuhej se kryeqyteti francez po fitonte ngadalë zemrat dhe ka të ngjarë të sfidoj dominimin e Londrës në vitet e ardhshme. Sipas ekspertëve, pavarësisht sfidave, stabiliteti i sektorit të shërbimeve financiare të Mbretërisë së Bashkuar ka siguruar që besimi i investitorëve të huaj të mbetet i fortë. Megjithatë, duhet të bëjnë kujdes për konkurrencë të ashpër nga evropianë dhe më tej jashtë vendit. Të dhënat tregojnë se Bursa e Londrës përbënte pak më shumë se 2% të afro 12 miliard dollarëve të mbledhur në ofertat publike fillestare këtë vit, përqindja më e ulët në dekada. Mbretëria e Bashkuar siguroi 1/3 e të gjitha projekteve evropiane në sektorin e shërbimeve financiare, duke zgjeruar epërsinë e saj ndaj rivalit më të afërt, Francës. Britania tërhoqi 108 projekte në vitin 2023, një rritje prej 76 projektesh në vitin 2022. Kjo e bën atë të dukshëm përpara destinacioneve të tjera evropiane, si Franca dhe Gjermania, të cilat shënuan respektivisht 39 dhe 38 projekte. Franca, e cila po kërkon të prezantohet si një alternativë tërheqëse, siguroi 39 projekte shërbimesh financiare vitin e kaluar, që përfaqësoi një rënje prej 13%. Megjithatë, të dhënat treguan se investitorët e renditën Parisin mbi Londrën, si qytetin më tërheqës evropian për investimet e ardhshme financiare gjatë një horizonti 3-vjeçar. Shumë strateg në Wall Street e kanë shpallur Parisin si qendrën tjetër të madhe financiare në Evropë.